Më ka ndruar jetë nëna ime, por si them, i doli shpirtin në banjo, nuk ka atë mia, ka lidhje dalja e shpirtit në banjo, pra sa është njëri i mirë apo i keq, sepse nga ngel si peng. Dhe pse është diçka që si ishte në dorën time, absolutisht nuk ka lidhje, nuk ka lidhje. Pra nuk ka lidhje se si është njëri ju, vendi se ku i del shpirti. E rëndësishme është ketik nga kjo botë me iman, ketik nga kjo botë me namaz, pa të tjerat nuk ka asnjë problemi. Allahu e mëshiroftë.